Atëre u rikthyem në studio me një vrejtje të albatrosit, thamë së thua i këtu reklama, sepse këtu thuhet publicitet, po do fusim pak thonjen nga Kosova. Jo, mund të vendosesh edhe të nxjerrësh një fjalë të re, që mund të jetë shqipe, nevojën për të pushuar pak dhe për të promovuar ca biznese, ose ca aktivitete. Vetë albatrosit, disa herë ma ka thonë që kur ka orë në Tiranë nuk kuptohej barnatore, se këtu i thojnë farmaci, po tani plot po e përdorin. Kështu që falënderit albatros. Tani kam një pytje që shkon për 5 juve. Do thotë, fillimisht e di që profa do jetë shumë i rezervu, ma i Redin Kuqi për të përgjigjë këtë pytje. Dani nuk besoj që do jetë i rezervu, por Dan, po drejtojmë ty me i pytje shumë aktuale. Ismail Kadareja thotë se gjithë popujt e kanë fjallin inat, smir. Neve në shduk pak, ja kemi shtu edhe ate inat zi, smir zi. A mund të flitet për pavarësi në Shqipëris pa e përmendur emrin e të mallit Ismail Qemajli? A mund të flitet për shpallin e pavarësis të Kosovës pa e përmendur emrin e Hashim Thaçit? Pse as presidentja, as kryeministri në fjalimin e tyre qoftë vitin e kaluar, qoftë në këtë vit, nuk e zunën goj emrin e ati që e lexoi deklaratën e shpalljes pavarësis Hashim Thaçi? Po s'po di që të them, Milojmi, përmendet e të gjitha ato se vërtet nuk ka kuptim. Nuk mund të kalohet për vjetori i pavarësisë dhe të mos apostrofohen disa emra që e identifikojnë epoka. Nuk mund të shënohet dita e pavarësisë të mos përmendet Adem Demoçi, mos përmendet Ibrahim Rugovavet, mos përmendet Hashim Thaçi. Do të thënë Hashim Thaçi është, ka qenë djalë shumë i ri në atë kohë, i cili mbi supet e tij ka bartur një barë shumë të rëndë dhe ka bartur me sukses. Kështu që i ka qenë prietari shumë proceseve dhe vërtet mua duket absurditet mas përmendja e emrit të tij dhe mas vlerësimi i kontributit të tij. Unë besoj që pjesa dërmuese e qytetarëve, gjithsesi e shqiptarëve, e vlerëson kontributin e tij sepse ka merite të jashtëzakonshme. Dhe ajo që ka ndodhur sot me Zotin Thaçi dhe me bashkë luftëtarët e ti, vërtet për mendimin tim në emër të drejtësisë apo zotë shumë e drejtësi dhe kjo është absurditet e shekur të njështë një për mendimin tim. Po, Albatros? Në dojë që, Milajm, në të jemi korrekt për publiku, në të ashtë unë jam si qenje përpichëm, si qenë të manë si njëri publik, si artist përpichëm të mos kemë shumë mendim politik, por kam një defekt raport me faktët. Ditën për vjetorin e pavarësisë vërtet u kritikua shumë, por në fund, në fjalimin që e mbajti edhe kryeministri, u përmendën detajet, u përmend ish kryeministri kohës, Zoti Thaçi, u përmend fakti që e ka lexuar deklaratën, u përmend në gjithë, domethënë, në përfshi edhe kryetarin e kuvendit, Jakub Krasnisi e tjerë. Ajo që duhet të them një gjë, duhet të ndali një detaj. Mua nuk më pëlqen të flas për shembull për periudhën atë kohë të themi lufta shlirimtare apo rezistenca paqësorë. Unë e quaj të gjithën që ka ndodhur deri në shpallin e pavarësisë rezistenca jonë kombëtare. Aty ka pas disa komponenta. Tu fillu pe komponentës do dhe në vitin 1900, në vitin 1912, kur Kosova është ly me gjak, do më thonë, kur fshatra tona përfshi edhe kabashin tim, do më thonë, kanë gjelë në disa meshkuj, dhe jemi rikriju prej atyre meshkëve që në atë kohë kanë qenë fmi, dhe në kanë bjetu fmit, sepse burrat janë ekzekutu, janë vra, dhe në jemi rikriju prej hirit. Pastaj është periudha e Azem Galicës, ku fshati Galicës, për shemë unë kam pas rast i kem ndorë kronikat, është bërë rafsh me toke dhe është rikriju prej hirit, është ajo kohë Levizjes. Pasa jemi rikriju prej hirit pas dhunës që e ka bërë Ankoviqi. Kemi përqafu mundësin e pak që na u ka dhonë në kohën autonomisë, që të kryojmë gjithë shka që më pas e realizoj Kosovën. Pasa jo është rezistenca paqësore, e cila ka shtru rrugën për luftën armatosër. Dëmonë, të gjitha e kanë qeni një sekvencë, edhe kjo gjithë gjëja, dhe të përfshi edhe atë personi që ka nejtë në blatës,
Edhe atë personi që mos harrojmë një gjë që kur ka fillu bombardimet e NATO-s, ne e kemi di që ka me ndodhë. Edhe njerëzit para bombardimeve në përfshatra e kanë di që ka me ndodhë, por njerëzit kanë nejësit si apit të kasapi, sepse e kanë kuptu që kjo është fundi i gjdo gjëje. Edhe në këtë rast, është edhe pjesë e kësoj, është edhe kryeministri aktual, i cili mos harrojmë, ka qenë pjesë, unë atë ku e kam pas rival konceptual, por ka qenë pjesë e Lëvizjes Studentore, ka bo burg, ka vujt burg, ka qenë buz vdekjes në burg, e gjithë kjo gjëja është, edhe nuk mendoj që dhe zutë i thaqë, kër e ka bo shpallën e pavarësis, e ka bo për protagonizëm. Donë edhe profesor Kuqi është mirë të flasë, se di që i di këto gjëra, edhe të tje përgjigje, a e ka bërë si për mbushit e detyrës e ti, apo për protagonizm, se ne po flasim për një, thuj se kjo është për protagonizm. Unë nuk e besoj që ka qenë për protagonizm, mendoj ma te për ka qenë për mbushit e detyrës që një plejat e tërë brezash e ka që punë në atë moment. Vetëm, pytja imi është shumë konkrete, Fatmir. I natë, i natë. I natë nuk ka fjallë Shqipe, vishta përësari. Ne luftojmë shumë për të bërë histori, por në momentin kër arrim të afitojmë diçka, kemi problem për të kapitalizuar atë. Dhe ndoshta jemi unik në zhbërjen e historisë. Sepse përgjithsisht në klasën politike shqiptare, jo tani, po historikisht, gjithmonë mendohet që çdo gjë fillon me atë që vjen. Dhe unë mendoj që pavarësia e Kosovës, si që tha dhe Albatrosi, është një histori kombëtare, rezistence kombëtare. Dhe respektimi gjithë figurave të historisë vendos themele më të shëndoshë. Pavarësisht nga gjykimi dhe paragjykimi politik që kemi ne për njëri tjetrin. Kjo ndodhet edhe në Shqipëri. Do ndali njerëz që kanë fut NATO, kanë dalë nga NATO, etj. Kjo është një histori procesi. Pra nuk është ndalur në një moment caktuar, në një moment caktuar e kemi arritur. Jo, ajo që kur politika shqiptare, historia shqiptare, ka pas kontinuitet, ka pasur dhe rezultat. Pra ndaj, kjo është e rëndësishme për të vlerësuar. Dhe në momentin e 16 vjetorit, por sidomos në situatën, që janë liderët e UÇK-s në gjykatën e Hagës, vlerësimi i tyre duhet jetë për mua më i madhë. Për faktin sepse është një detyrim moral, por edhe për një fakt të dijeson që do thënë, pjesë e akuzës karshityre është pikërisht ajo që ata kanë bërë për shlirimin e Kosovës dhe ka edhe një dimension politik dhe i mbështetje tyre do t'ishte jashtëzakonisht pozitive. Unë duat ju theme një gjithë tjetër, do në që ta Albatrosi ka vojtur edhe Zotin Kurti. Unë Zotin Kurti për herë të pare kam takuar në vitin 1997 në Parlamentin Europian. 98, më falë. 98, në shtatorët 98-ës në Parlamentin Europian. Ka qenë bashkë me Zotin Dugolli, dy studentat, donë dy liderët të Lëvizjes Studentore. Dhe kemi organizuar në atë kohë me radikalit italian, me Ema Boninon, një peticion për dërgimin e Miloševićit në Hagë. Dhe po ja them sinqerisht, ka qenë Albini me flokë gjatë në atë kohë, ka qenë goxha impresiv, do tënë edhe në ambjendin e Parlamentin Europian, në argumentat që shtronë dhe tjera. Por ajo që unë mendoj, sot ka më të për nevojë se çdo gjë tjetër, do të thënë, politika e Kosovës, por dhe politika shqiptare, është mos e cënoj historinë. Përpiqet të bëj histori mbi atë historinë, pra ta shtyj për pozitivisht. Ne kemi, ndoshta, mund ta kemi unë gabim, një problem të madh, që suksesin e tjetrit e minimizojmë, dhe ndoshta minimumin e kontributeve tona përpiqemi ti maksimalizojmë. Dhe shpesh themi Albatrosi, i Zotit thëmë, a, u bo Albatrosi, dhe këte kemi si një justifikim të dopsis tonë, dhe asaj që nuk bëjmë do të vetë. Pra, shumë rëndësishme që ne në historinë tonë të vendosim disa piketa dhe vijat kuqet pacënushme. Shumë rëndësishme, do në për të pasu një fokus të drejt politik në sielen tonë si politikanë. Janë ato i quen vijat e kuqet të mbrojtis interesit kontarë. Dhe kode fundit ka filluar dhe kemi devijuar nga këlloj bosht. I kemi pasur, kemi devijuar. Unë kam pasur fatin e mirë, dhe ka qenë ndoshta një nga gjërat më të mira në jetën time, që kryetari i Partisë Republikane ka qenë Sabri Gotën. Dhe Sabriu ka qenë jo vetëm një shkrimtar dhe njëri i matë, po sensin kombëtare ka pas zhvilluar në njërë të jashtë zakonshme. Dhe mbaj mend që përplasjen time politike për herë të parë me Kosovën, në çështjen e Kosovës, e kemi pasur në vitin 1991 në organizimin e një peticioni për pavarësinë e Kosovës. Pak kontribut ishte, por ishte gjithmonë njëri që kushdo që vinte si autoritet politike Kosovës
ndaç presidenti Rugova, ndaç autoritetet tjera, ishte gjithmonë një këshilltar i mirë apo një mendimtar i mirë. Ashtu edhe kur ishte kryetari i Komisionit Marrëdhënie me Jashtë, në kohën e Rambujes, edhe në ndarjet politike që kanë qenë në Shqipëri në atë kohë. Sepse padyshim ka pas preferenca, ka pas gjykime për njërin krah e për një krah tjetër. Kë ishte më afër, po të ishte afër qeverisë, nuk është i imi, po të ishte afër opozitës, nuk është i imi. Këto debatet e brendshme ndonjëherë do të kanë krijuar dhe thyrjet e tyre. Por ndërtimi i urave të komunikimit, besoj që do të thonë është arti i njerëzve të mençur dhe njerëzve kombëtar. Dhe dua ta vlerësoj pikrisht për këtë kontribut që ka pasur zoti Godo në atë kohë. Pastaj ajo që dua të them edhe nuk është vetëm ajo që shohim ne aty. Se u përmend me drejt, edhe nga zoti Ramadan, edhe nga zoti Kuçi, nuk është vetëm ai që merr pushkën, nuk është vetëm ai që flet dhe është në parlament, nuk është vetëm ai që firmos. Gjithë kjo histori ka heronjt e vet që dihen dhe heronjt e vet që nuk dihen. Dhe një pjesë e madhe e heronjve, po e them fare hapur, kanë qenë ata bashkëdetar, të cilët do të lanë çdo gjë për të kontribuar për Kosovën. Do në momente shumë të vështira, do të dhanë kontribut edhe pse kishin një jetë të rehatshme, apo edhe shqiptarë që ndoshta nga pikpamja e marrëdhënies drejt për drejt, nuk kishin familje në Kosovë. Mund të ishin pres të Maqedonisë, mund të ishin Tetov, mund të ishin Gudiun, Delvinë, Sarandë, por prap u bën pjesë e një lëvizje për të mbështetur Kosovën, qoftë në protesta, qoftë edhe financiarisht. Unë kontaktin po e them me UÇK-n për herë të parë e kam zhvilluar në një moment kur unë pasi erdhi pjesa e shpërngulljes masive drejt Shqipërisë, ne u morëm domethënë tek një grup i madh politikanësh edhe diplomatësh me sistemimin e njerëzve. Un kam qenë në Dallas në Texas dhe shikoj në televizion që shqiptarët do marrin një protestë te vendi ku është vrarë Kennedy dhe ishte kongresmeni Joe DiUguardi. Dhe un kam pas raporte në atë kohë me Joe DiUguardin dhe u lidhëm telefonit thash a mund të vinë protestë sepse s'kishte nuk kisha njoh në komunitet shqiptar, do nuk kisha ca miq të mi amerikan. Edhe kur shkoj edhe më ftojnë për të folur. Edhe kur po flisja, do të thonë ishte njëri që me ato polan, do të ndërpriste her pas here, do të thonë UÇK, UÇK, UÇK se ajo ishte në atë kohë. Edhe thash ora kush është ky, do të jetë ndonjë siç e vendosim ne që ta bëj atë zhurmë në mitingun për ta mbajtur gjallë. Dhe ky un, do të thonë kam nderin dhe kënaqësinë që kam si vlla, ishte Nazar Mehmeti nga Prespa e Maqedonisë, i cili nga xhepi i vet për interes kombëtar i ka dhënë në atë kohë UÇK-s 1.2 milion dollar dhe mblodhën në gjithë Amerikën 10 milion dollar. Ashtu siç vlerësoi Tino Asanajn, Shinasi Ramën, Fondacionin Velindja të Rret dhe të gjithë njerëzit që u morën atë kohë. Pra duhet që historia të vinë dritë të shkruhet njerëz siç është me të gjithë episodet e saj. Jim Gjema. Jim Gjema. Deval Garden, Dembali Dema, tani, shumë tani para si ta ri parashtroi një pyetje për profesorin Hajreddin. Profesoresh, asë njëre nuk mu përgjigjen në pytje. Tani në rrafshin sociologik, ma spigot... Pytje në kishe të ndëcjozë, më nejë. Të ndëcjozë për pytje. Ne dham pajsoj. Sa në ka kushtu në histori i nati, që e kemi të pa shembol, unë e kam shiku një dokumentar, mbi jetën e Ataturkut. Edhe shkrimtari cili e ka shkru skenarin e këtij dokumentari thot që ata turku duket pak si turk, ec si turk, pin kafe si turk, vetëm i natin e ka të Arnaudve, do thot të shqiptarve. Lutem, cili është spjegimi jut? Teksa po ju dëgjoja që po flisni, dëgjova zotin Kuçi profesorin, dëgjova ambasadorin, Albatrosin dhe mikun tim, zotin Mediu, ngjarjet vinë natyrshëm dhe tregohen në mënyrë autentike në këtë emision sot. Komentet janë të vërteta mbas 16 viteve, që do të thotë në rrafshin psikoemocional, gjatë nxehtësia është fshirë. Maturia ka filluar të marrë kohën e saj. Mosha është bërë 16 vjeçare, po duke qenë se është 16 vjeçare është ende adoleshente dhe në emocionin e adoleshencës, shpeshherë protagonizmi nuk ka mundësi të shohë edhe aktorët e tjerë. Për ta thënë më të thjeshtë, se thashë në gjuhë më diplomatike, është shumë e rëndësishme aktorët që luajnë rol në të gjithë ngjarjet historike dhe ne nuk jemi rastësisht
të mbledhur sot këtu, pasi njeriu që ndron është produkti kohës, është produkti i vendit ku lind, është produkti i detyrës dhe detyrimit që ka, po njëkohësisht është produkti vetes, por edhe i realiteteve që janë përtej tyre. Që do të thotë zoti Thançi dhe gjithë klasa politike kohës realizuar një qëllim shumë të madh që lidhej pikërisht me atë që po flasim sot dhe që e dëshëm të gjithë ne sot. Nuk ka rëndësi nëse kujtohet apo jo. Historia është shumë kokëforte. Në momentin e caktuar, në kohën e caktuar, natyrisht askush nuk ka të drejtë të thotë që ju nuk keni qenë ai që duhet bënit këtë gjë dhe që e keni bërë këtë gjë. Sigurisht në situatat ku është dhe në situatat ku janë të gjithë ata të cilët sot nuk do donim të ishin aty, asnjëri nga ne, do ta bënte shumë interesant që të thuhen sa të vërteta, edhe kur ti të vërtetat nuk i do, sepse atëherë ti je i hapur me të gjithë, pranon gjithçka dhe je me të vërtetë lider. Lideri është ai njeri që nuk ka frikë nga e vërteta, nuk tutet as nga situatat e ngarkuara dhe nuk interpreton në momentet e caktuara udhëheqësit, japin vendimarrjet e tyre për kahjen që ata e shohin dhe ndoshta është qasja që i çon për të bërë ndoshta edhe lëvizje diplomatike në një interes ndoshta më të madh se sa e shohim ne. Do thotë edhe ju bën të palë me albatrose, nuk mu përgjigj. Zotas, çështja e nëntët, nëse ne po mbas jemi të bësh palës shpalosje historike, Milaimi do përgjigjen që kanë mend vet. Mbas jemi të bësh palosje historike, duke parë parasysh që në këtë tavolinë jemi njerëz që i mbajmë mend gjërat mirë, një formë përfshir një formë ose tjetrën. Ky natë për cilin ti flet, ka qenë pjesë përbërëse edhe për jetimeve para luftës, gjatë luftës, edhe pas luftës. Po ishte pyetja. Edhe, mendoj që tash pasi që jemi duke folë për shpallin e pavarësisë si një akt që i ka brumos, që i ka brumos aspiratat e shumë brezave, edhe ku janë, ku është e pika konvergjensës e të gjithë rivalve, që mos harrojmë, i ka konvergjencë gjithë rivalëve, në që nuk duhet t'ja hupim karakterin Solem kësaj. Po për të qenë pak, jo mos u të rriq, po për të qenë pak të vërtet. A dëgjoj profesorin Hajreddin? Po. Profesor? Po ndërta, në vijen e saj, po jap një shambull praktik, ta kemi të qartë për zëmë Albatrosi që e tharë në këtë vi, besoj këni ndëgju shumë qartë që asë njëherë nuk kemi thënë asë njëri për nesh që është autori deklaratës e pavarësisë, por kemi thënë që zëtë për që prëndësin, autorsin për deklaratën e pavarësisë, se kanë të gjithë njerëzit që nga vitin 1912, dhe në vitin 2008, që kanë dhënë jetën, gjakun, djersën, dijen, punën, angazhimin, anën materiale për Kosovën. Bilën fjalimin e zotit thashtë që a ditë, ndër të tjera thuhet, duke ndjerë të rohrat e zemrës e stërgjysh vretan. Do të thotë, ne kemi qenë një halk, ne asë zinxhirin kombëtar për quaj. Por e çka duhet të pranojmë një fakt, po është Albatros, ato që thotë Konica mungon pak e vedia qëruar kombëtare për quaj. Ja vetëm saj përket për balë zotit Thashi, ka së në mendej që në momentit pozitë që farë është zotit Thashi nuk është konkurent politik, dërsa në momentit kër është konkurent politik edhe bënd të mëhuar në blerat e tila. Por bitë gjitha shtë duhet të them, pavarësia Kosovës ka qenë një proces i gjatë. Dhe pavarësia Kosovës a ditë, askush s'ka qenë rastësisht aty, por me siguri kanë mungu me miliona njerëz që s'kan qenë sot. Kështu që nuk e kuptojmë pronësinë mbi individin, por po ashtu duhet ta njohim cilin do individ, cilin do formë, cilin do fazë të historisë që ka dhënë kontributin, qoftë shqiptar i Kosovës, jashtë Kosovës, Shqipëri, po edhe partnerët tonë ndërkombëtar. Dhe nuk zbehet pavarësia e Kosovës nëse ne i njohim të merita kombëtare, po njëkohësisht unë besoj që nuk zbehet edhe kontributi kombëtar nëse themi që kemi pasur mbështetjen e plotë ndërkombëtare të botës demokratike. A mund të vetëm për shkak të marr një moment, do un jam dakord tërësisht nuk është ide e protagonizmit, por jo, duhet të them vetëm kaq që për shkak një nga aktorët e rëndësishëm politik të Kosovës, kryeministër që u dorëzu në Hagë, Ramush Hajreddinaj, nuk mund ta lësh jashtë, do të thënë, vlerës për shpallin e pavarësisë Kosovës. Pra, ka njerëz që kanë mundur të jenë, ka njerëz që s'kanë mundur të jenë. Pra, ajo që tha, do të thënë, dhe i qëndrojnë 100% asaj që ka tha Albatrosi, kjo rezistencë është historia e Kosovës. Të gjitha këto janë momente që plotësojnë historinë e Kosovës. Dhe duhet të jenë të vërteta me gjitha aktorët e vërtetë.
Dhe ajo që duhet bëj për mua çdo politikan, sidomos në raste të tilla, është do të thënë mundësisht të vlerësojnë në ekstrem, do të thënë të gjithë ata që kanë kontribuar, sidomos ata që janë në vështirësi një dhe nuk janë dy. Sepse memoria rreth atyre që nuk janë është shumë e vlefshme për brezat e ri. Unë dhe zoti Mediu, për të shprej shumë but, me qenë se po folim për një fest, gjysëm dasëm, nuk desha me qenë i ashpër, por e vërtet është, kisha dasht me dëgju një koment nga ambasadori Ramadan Avdiu, e vërtet është që në festen e organizuar për shpallin e pavarësis nga ona e zyres kryministrit në Kosovë, është hera e parë që ka pos një bojkot total nga ona e perëndimit dhe e njëjta gjë ka ndodhë edhe me ambasadën tonë këtu në Tiranë. Besoj që ketë... Ajo që mua më bëri përshtypje për negativitet, po e them më tepër se këto tjerët, është ndarje e politikës Kosovës në dy pjesë gjatë kremtimit të pavarësisë Kosovës. Kjo ishte arsyeja pse unë e parashtrova domethënë kjo më dhëmbi më shumë se sa fjalët që thot dikush. Ndarja në një moment tillë, do në kremtimin e pavarësisë Kosovës, pavarësisht nga justifikimet që mund gjenden, nuk është e pranueshme. Saktë. Salla, në mënyrën si shfaqet, prap ka problemet e vetë. Ambasador, desha me dëgju shkurt, do thotë, jo komentin, por mendimin ta, pse ndodhi një bojkot i tillë kësaj radhe, me qënë se je diplomat? Kjo është pak për të brengosur, dhe më në mas pjesmarja... Pak apo shumë? Mas pjesmarja e korit diplomatik në përmisionet ku organizohet përvjetori pavarësis, është një indikacion, është një mesaj i cili dërgohet edhe për aktualitetin tash, sepse vërtet të gjitha të rejturat. Unë duhet të thëmë që shpallja pavarësisë Kosovës është rezultati një procesit gjatë, si që përmendën edhe para folësit nga vitin 1912 e këndej, dhe se cila periudhë ka pas sakrificat edhe protagonistët e vetë. Por që tani gjithë atë rrugë që kemi bërë edhe në partneritet me faktorin ndërkombëtar, të cilit nuk do duhet dhe nuk jemi ne në gjendje aq më tepër në këto rrethana të reja gjeopolitike që po krijohen, ne nuk e kemi atë komoditet të madh të kemi një çështje të tillë me faktorin ndërkombëtar, me ata të cilët na kanë ndihmuar dhe ne nuk po ndihmojmë aktualisht atyre që ata të na ndihmojnë. Prandaj duhet për mendimin tim duhet reflektuar dhe duhet parë sepse këtë vit dhe vitin e ardhshëm për mendimin tim janë duke u vendosur konturat për zhvillimin e njerëzimit për 100 vitet e ardhshme dhe ne duhet ta gjejmë veten këtë kohë. Unë kam një pyetje të fundit, Albatros, po e filloj me ty. Si do të arrim që të ndërtojmë ura të afrimit të bashkimit kombëtar në rrofshin e kulturës, të artit, të muzikës, edhe kemi arrit dhe do të besoj që të bëjmë një luft që të mos quemi ne Kosovar, shpesher shqiptarëve të Macedonisë u theme ata Macedoncit, shqiptarët e molit zinë ndryshe. Si do të ndërtojmë ura që të paktën shpirtresht të bashkohemi, të jemi më të bashkuar? Unë e mbaj mend si sot ditën kur kam marrë për herë të parë në Tiranë dhe atë ditë kam kuptuar që jam Kosovar. Dhe atë ditë unë kam menduar që jam shqiptar. Ku e kuptove? Cila ishte? Domethënë në mënyrën kur komunikimit dhe unë e mbaj mend këtë gjë dhe u bëra i vetëdijshëm për disa nuanca që të dalushme. Por me kohën e kam kuptuar që këto janë edhe gjëra të natyrshme. Gjëra që janë procese që nuk munden mu kontrollu prej askujt. Mendoj që mënyra më e mirë për ta bërë këtë është të mos merremi me debatet kota. Pavarësia e Kosovës, shteti i Kosovës, Kosova si projekt është projekt kombëtar shqiptar. Është projekti i dytë i yni. Do të thonë, stërgjysh shqiptarë kanë luftuar për idenë e një shteti shqiptar. Ajo për 1 milion e 1 mijë arsye nuk ka ndodhur dhe historia nuk kthehet mbrapa, nuk mund të kthehemi tash dhe të korrigjojmë gjërat që kanë ndodhur. Jemi ku jemi. Në këtë arsye nuk duhet më marr tash me debatet kota. Ne jemi shqiptarët Kosovës dhe na pëlqen ta vendosim theksin në të dyja, shqiptar
të Kosovës. Çka është debati? Edhe debati kot është për shembull a shqiptar, a kosovar, çështja e identitetit e të gjashme. Vetëm një gjë duhet me panu. A ka figura publike që merren me këtë? Po, ka figura publike që merren, disa dhe keq kuptohen, për shembull, që atakojnë edhe për shembull Nejmedin Spahiu keq kuptohet në gjën që thotë. Ai flet në terma kresi shkencor të doktrinës së teorisë politike, edhe mënyra se si ai e shpjegon është një gjë që mund të bëhet debat akademik, por jo debat në... Edhe Halil Matushi thotë në Kosovë. Edhe për shembull e Halili. Ajo që për mua është më rëndësi me thonë është që ne në Kosovë duhet ta krijojmë një nuancë të fuqishme të asoj që ka unë e quaj patriotizmi kushtetus. Që patriotizmi kushtetus në kupton të respektohen ligjet, të respektohet funksionimi i shtetit, norma që i përcakton ai shtet, dhe ne jemi shqiptarë më të mirë nëse e respektojmë rendin e shtëpisë cilën e kemi kriju vetë. Edhe dhe kjo është ajo që ka quajtur patriotizmi kushtetus. Edhe mos merremi me ide a je shqiptar, a je kosovar, dhe më dhe se nuk tjetërson, kur s'kan mundur të tjetërson austriakët, kur s'kan mundur të tjetërsohen komponentat që fletë gjermanisht në Zvicër, në më thonë është një gjë që nuk bëhet ajo. Është një gjë që, në më thonë, është debat i kotë, është humbje e kohë, i antagonizon njerëzit, kryon, në qënë ujë në një molit, që është një gjë që duhet me thonë, rejë malejo këtë fund, shteti po ajtë se është projekt politik, është projekt shëqëror edhe është projekt kulturor. Edhe ne kam frikën që jemi duke dështu të komponenta e projektit shëqëror edhe projektit kulturor. Dhe këtu duhet me vendosë të eksit. Dhe isha me dollë të profesoresha se edhe kemi një sondaj, kemi bënd një sondaj si kur në Big Brother. Votoni, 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 a duhet të quhemi shqiptar apo kosovar? Dhe cila është më mirë. Ju, profesoresh, me ndoni që është debat i kotë, apo është debat shumë i rëndësishëm, sepse shpesherë, edhe në basë përfundimit luftës Kosovës, disa debatët që i kemi quajtë të kota, për fatin e keqë në kanë kushtu shumë rënd. Kemi një përçarje fetare shumë të madhe, kemi ekstremizëm fetare të madhe, dhe kemi disa rryma, kemi një levizje pro-Jugoslave, që dikur janë quajtë Jugoslavë, dhe tash me fanatizëm e mbrojnë këtë termin që na nuk jemi shqiptarë, po jemi kosovarë. Mendimi juaj. Duke ju falenderuar për mënyrën si po e moderoni, duke na treguar dhe duke na dhënë mundësinë e bashkë bisedimit, që jo gjithmonë ndodhë dhe këtu fillon problemi i të kuptuar, i të pyetjeve dhe i të kuptuar i të problematikave që shfaqen sot në rafshin e shqiptarve të Shqipërisë, me rafshin e shqiptarve të Kosovës, me rafshin e shqiptarve të Maqedonisë, me rafshin e shqiptarve të Malit të Zi. Mua do më pëlqente që terminologia të ishte shqiptarët që jetojnë në aspektin kushtetues, në shtetet përkatëse, po duke ruajtur atë që quhet antropologjia dhe gjeneza jonë e identitetit kombëtar në ashtën tonë, jo në vendin ku ne jetojmë. Pra, në qoftë se ju në Suedi e merë një pasaport në suedeze, jo se jeni suedez, por jo nga historia e tokës, po nga historia e raportit se gjëndeni aty dhe fëmija juaj mund të marri këtë gjë, në rafshin shqiptar ne duhet të respektojmë historinë tonë, por të vlerësojmë atë që quhet e përbashkëta jonë. E përbashkëta që historia na ka sjellë deri këtu. Pse e them këtë? E them duke u nisur nga eksperjenca ime personale. Në 8 vitet që un kam qenë zëvendës ministre e arsimit në të dy qeverit, kam punuar jashtëzakonisht shumë fort, po shumë fort, për të krijuar politika të tilla që shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Shqipërisë dhe të Malit të Zi, edhe të atyre që jetojnë në Maqedoni, të kenë shansin që këtu të socializoheshin dhe të edukoheshin së bashku, duke bërë programe të përbashkëta, duke bërë aktivitete kulturore të përbashkëta, duke kuptuar që historia jonë është sa kombëtare, aq edhe individuale për heronjtë të caktuar, duke kuptuar dhe duke ndjerë dhe atë që quhet emocioni i shtetë formimit të ri, i cili më përpara ka pasur një histori e cila në një mënyrë apo në një tjetër i ka bërë për të ruajtur atë që quhet dualiteti, individualitetit me personalitetin. Më kujtohet që gjatë luftës së Kosovës,
ju folët, ne folëm të gjithë shumë për politikën dhe politikanët, por nuk duhet harojmë një gjë që baza kryesore e gjithçkaje që ndodhi, ajo që quhet në historinë e artit horizonti pritjes, zhvillimi i ngjarjes dhe fundi, ishte roli familjes, roli grave, roli i vajzave, roli burrave që shkuan në luftë dhe nevoja që patëm për të realizuar ato plak të forta që nuk kanë qenë të leta në historinë tonë dhe që ne e dim shumë mirë se sa të rënda ka qenë për të gjithë shqiptarinë. E parë në këtë qasje, në këtë tematikë që ju trajtoni, unë mendoj që sot është momenti që ne duhet ta zhvillojmë të menduarin dhe duhet vendosim një standard si shtete shqipfolse që jemi për të respektuar identitetin e individit duke i quajtur shqiptar të vendit ku ai jeton. Kjo do jetë e drejtë për të mos krijuar edhe antagonizma, për të krijuar personalitete dhe për të fuqizuar rrënjët tona pa dashur të bëjmë nacionalizma, por duke respektuar shtetin e së drejtës dhe rolin e individit në shtet. Kjo është mendimi im. Shiko, unë mendoj që mënyra për të shmangur çdo lloj ndërhyrje që ndonjëherë nuk është e paqëllimt, apo edhe çdo lloj pamundësie për gjykuar drejt, është që shqiptarët duhet të bashkohen rreth identitetit tyre kombëtar. Do të thotë sepse kështu japi më tepër peshë jo politikës, japi më tepër peshë historisë dhe njerëzve. Për fatin e keq, ne merremi shumë me të ashtu quajtur sovranitet brenda njëri tjetrit dhe sovranitet në raport me ndërkombëtarët, i cili do të thonë në kushtet e sotme politike është më relevant se sa që mendojmë ne. Për faktin sepse ne e kemi bërë të tillë që do të thonë e kemi dhënë sovranitetin, por nuk duhet japim identitetin. Dhe nëse do merrem më tepër me identitetin tonë kombëtar, ne mund të bashkojmë shumë. Nëse do merrem me këto çështje të tjera, ne do ndajmë më shumë. Dhe problemi më i madh që kemi ne për gjykimin tim është në traditën tonë, vjen keq ta them, do nësh kush sa u gjaqe ka shtëpia dhe se cili është o gjak në vetë. Dhe ky është problemi i ndarës që kemi ne. Në qoftë se ne nuk do kuptojmë që jemi shumë më të vegjël nga sa mendojmë ne, dhe koordinimi dhe veprimi i përbashkët do të ishte gjëja më e mirë që mund të bëjmë. Paternalizmi duhet patjetër shmanget, por dhe konflikti, pasens duhet shmanget. Përgjegjësia e njerëzve që janë pushtet është të gjenë zgjidhje, jo të gjenë konflikte me njëri tjetrin. Dhe për më tepër, unë mendoj që kemi një defekt tjetër, më falë të them. Ne flasim për shumë miq në historinë tonë. Mon minutat e fundit në debatë. Po pra, po flasim për historinë tonë dhe miq në historinë tonë. Për fatin e keq, ne kemi kollaj të harrojmë shpesh miq të vjetër, apo dhe kontributor të vjetër, dhe të fillojmë të bëjmë miq të ri. Unë do kisha pas dhe kam ëndër, sinqerisht, që politika shqiptare, shtetërore e tjerë, të mbledh dy presidentë amerikanë, cilët janë gjallë sot, që kanë një kontribut të jashtëzakonshëm për Kosovën, dhe gjithë plejadën demokrate e republikane, kongresmen, senator, departament shtetit, departament mbrojtjes e tjerë, për t'i mbledhur gjithë ata që kanë thënë qoftë edhe gjysmë fjale për t'u thënë faleminderit për Kosovën, në një vend ku ne tregojmë veten tonë. Dash bëhet New York, dash bëhet në Dallas, ku është presidenti Bush e tjerë. Pra, ne duhet dimë të vlerësojmë njëri tjetrin, por duhet dimë edhe të vlerësojmë miq. Për fatin e keq, ne ndonjëherë shkojmë tek miku që ka pushtet dhe harrojmë tek njerëzit të cilët do kanë qenë pushtet, por që vazhdojnë të kenë një kredibilitet e cila do ta ndihmonte shumë në rastin e Kosovës së Çiprisë. Kalojnë në Kosovë. Po, sepse dua të jap vetëm jo, dua të jap një rezultat për pyetjen që bëm. Okej. Dhe rezultati tani në këtë moment sapo më sollën është ata që po na ndjekin janë shumë ndjehapur dhe thonë nga vlerësimi i votimit sipas pyetjes, cili është termi i saktë? Kosovar Maqedonas apo shqiptar i Kosovës dhe shqiptar i Maqedonisë? Rezulton që 15% janë ke kategoria e parë dhe 85% janë ke kategoria e dytë. Që do të thotë që gjithë mendojnë shqiptar i Kosovës ose shqiptar i Maqedonisë. Dhe kjo ja vlen për të duar trokitur, sepse është një vlerësim për publikun i cili e kupton filozofin e situatës. Shumë mirë se që nga trojmë ne. Profesor Kuqi edhe ambasador, ndërhyrje të vogël. Unë me ty do vaj. Në ndërhyrje të vogël, në Prizren është një batutë. Të prezident do në flitet ajo në qartë që është ajo shqipja që ndoja njerëzit të bëjnë kukuri, që njerëzit qeshin, por është një batut, thot,
Top tan jemi shqiptar, dikush shqipniali, dikush kosovali. Profesore Ajredin, shkurt një koment rreth këtij fenomeni edhe a e ke po me shqetësim personalisht edhe këte qëndrim të disave, por edhe tek sulmet që shpesher i bën gjuhës shqipe, se jo dialekti gega është më i mirë se dialekti tosk ose kundërta. Po, e pora duhet të them që ndarjet fizike ndoshta për një kohë gjatë kanë bërë ato dallimet qoftë nga vetë ne, apo kanë bërë dallime edhe nga të tjerët për botësh në mënyrë me ndodha të orientimit politik. Por tani këto dallime më fizike apo pengesa nuk janë, unë duhet besoj që pengesa në trurin tonë, për mendjen tonë nuk ka, po ashtu ta theksojmë që në kushtetutën e Kosovës thuhet që Republika e Kosovës është shtet i shqiptarëve dhe komuniteteve tjera, pra nuk ka identitet tjetër. Por ajo çka duhet them që ata zoti me dhe duhet ta forcojmë identitetin kombëtar, jo vetëm përballë njëri tjetrit, se besoj këtu s'kemi dilema, por dilema do të jetë në proceset integruese, ku ne pastaj ato procese integruese me siguri që janë pozitive. Po fjalë për integrim në Union Evropian, mekanizma të tjerë ndërkombëtar apo në pjesën tjetër që përmendet me gjuhën, ajo pastaj mund ta rrezikoj pa rrezikun e jashtëm nga vetvetja ndoshta këtë identitetin tonë kombëtar. Do besoj që shqiptari mirë mund të jetë edhe në Kosovë dhe Shqipëri dhe në Evropë, por në anën tjetër besoj që identitetet tona na forcojnë më shumë duke i vënë pa vlerat që kemi si kom, dhe ato vlera pastaj mi vënë konkurrente me kombe tjera. Prandaj nuk e shoh në rrezik të tillë, mund të jetë debatet e dytësore, sa i përket gjuhës së kombëtar mendimin gjithmonë dhe ndaj edhe sot. Cila do gjuhë, cili do dialekt, kudo që ka shqiptar duhet ta keni gjuhë. Dhe që nuk duhet ta kemi atë bindin që të zhvendosim nga një gjuhë në gjuhën ose dialekt në dialektin tjetër, por gjithmonë duhet ta kemi parasysh që edhe ato që përmendëm me Top Channel është një rast i mirë që jemi mirë njerëz, ka qenë për atyre unifikuesve të gjuhës së fëmijëve tonë në shtëpi bashkë në shkollë. Pastaj në shkollë me siguri edhe librat kanë ndikuar. Ambasador, po i mbyllim me juve, jemi në minutën e fundit, ti evropiani më shon shumë shkurt. Po thënë të drejtën, unë nuk mund të masnjerë ta pranoj termin kosovar. E pranoj kur thuhet sikur në atë kuptimin drenicak, qam shkodran. Ose shkodran lumjane kështu, por që do të mund të krijohet një identitet i ri, jo. Rrethonat historike na kanë imponu që për të shliru dhe për të avancu të drejtat politike, kushtetuse, edhe të pjesës së shqiptarëve që janë në Maqedoni e Gjetiu, është dashur të ndjekëm një strategji parciale për të afërcu identitetin tonë, tani nuk kemi nevoj të ndjekëm një strategji të tilë. Do duhet më shumë bashkëpunim kulturor, bashkëpunim ekonomik, ka një komunikim shumë të mirë, më mbatë që e kërë i shafë gjithë rrugën nga Prizreni deri në Prevoll, që prenotojnë qytetarët që vinë nga Bregdeti, e ata nga Kosova shkojnë në Bregdet, është mirë që tani ajo ndarja e gjatë ka bërë që të krijohet pak një distancë, por megjithatë mirë është që ne jemi duke u njohur dhe tani po nifemi mirë. Dhe unë e përmenda që janë në aspektin sot ndërkombëtar janë duke zhvilluar ngjarje dramatike që do të përcaktohen kohët e zhvillimit ndoshta në 100 vjetorin e ardhshëm, dhe këtu ne si tërsi do duhet ta gjejmë veten dhe të shohim si të mbrojmë interesin ton kombëtar. Kur po them kombëtar, po mendoj si tërsi kombëtare që jemi në Shqipëri, në Kosovë dhe gjithë tjetër. Faleminderit ambasador, faleminderit gjithëve që ishit në studio dhe për t'ia bërë çefin Albatros Regjës, që ka orë nga Prizreni, po e them një diçka që është mirë ta din tri tonë, fëmit tonë, që djepi i Shqipëris, të madhe, të vogël, që shdojnë dhe ta qujnë armiqës, po djepi i Shqipëris është Prizreni në qërshorin e vitit 1878. Me këte, po e përfundoj pjesën e parë, pjesën e dytë do flasme për protestën e nesërme, prandaj qëndroni pran ekranit e Top News.